Rastet e shtetasve që fatkesisht aksidentohen dhe vinë përndimin e shpejt në spitalin ton janë të shumë dhe së pari ka nevoj për gjak. Si pas mjekut përgjegjës të bankës e gjakut Lushnje, Zotit Endrit Susaj, Lushnja ka nevoj për 250 njësi në muaj për trajtimin e rasteve me talasemie e hemoglobinopati, pa llogaritur urgjencat e aksidentet që drejtohen në spitalin ton në çdo orë të ditës. Situata në bankën e gjakut Lushnje është problematike dhe do mbetet problematike gjithmonë, sepse në Lushnje nuk paraqiten vetëm pacientët që vinë nga Lushnja, por nga gjithë rajoni, kryesisht nga Fieri, Berati, kemi nga Vlora dhe nga Lushnja, dhe të gjithë ta pacientë vinë e trajtojnë këtu. Kështu që nevojat për gjak janë shumë të mëdha, ne kemi nevojë rreth 250 njësi në muaj vetëm për individët me talasemi dhe smundje tjera me hemoglobinopati të tjera, dhe sigurimi i gjakut për këta individ është shumë i vështirë. Në Lushnjë bëhen dhurime familjare dhe dhurime vullnetare, por në tregues të pakt. Numri i dhuruesve familjar është i kënaqshëm, por më tepër duhet punuar në institucionet për ta bërë rregullsi dhurimin periodik të gjakut. I pyetur nga gazetari ynë për dhurimet vullnetare të gjakut, miku Endrit Susaj u shpreh. Ne sigurisht jemi detyruar të lëvizim nga banka e gjakut dhe të realizojmë dhurime vullnetare të cilat i realizojmë nëpër institucionet ndryshme, nëpër shkolla, nëpër administratë. Nga korriku i vitit 2022 është miratuar një ligj në fakt që për sektorin administratës të gjithë individet të cilët dhurojnë gjak, marrin pushim ditën e dhurimit dhe ditën mbrapa dhe individet të cilët dhurojnë mbi 3 herë në vit, edhe 3 herë, kanë mundësi të përfitojnë pushimit një javë në rezidencat qeveritare. Dhe presim që ky ligj, kjo VKM e miratuar, të japë impaktin e vetë. Në Lushnje ne kemi dy lloj dhurimesh, dhurime vullnetare dhe dhurime familjare. Për sa i përket dhurimeve familjare, të cilat janë dhurime të cilat realizohen në bankën e gjakut në Lushnje për nevojat e spitalit, numri është shumë i mirë, pasi edhe kolegët kanë punuar mjaft mirë në këtë drejtim dhe Ministria e Shëndetësisë ka dërguar disa direktiva për të zbatuar, pasi ligji ekziston që në vitin 2004 dhe ky ligj po zbatohet me rigorozitet. Për sa i përket dhurimeve vullnetare, mbetet problem kryesisht zona këtu dhe ne jemi detyruar që të lëvizim në qytetet përreth, kryesisht në Durrës, Elbasan, shkojmë në Librazh, në Tiranë, kudo nëpër Shqipëri ku ka institucione dhe të cilët paraqesin dëshirën për dhuruar, ne i përgjigjemi dhe grumbullojmë gjak të cilin e sjellim në Lushnjë për individet me talasemi. Sigurisht mesazhi mbetet gjithmonë i njëjti, ne kemi nevoj gjithmonë për gjak, këta individ ka nevoj për gjak ashtu si që kemi ne nevoj për oksigen, pra për ta gjaku është jeta në mënyrë që këta të bëjnë një jetë cilësore, i lutem dhuroni gjak në ndim të këtyre individve, pasi ai gjak do shpëtoj jetën e tyre, do bëjt mundur që ata të bëjnë një jetë normale.